Qa ka Barcelona që po qan? Kalon shpi, kalon vatan. Qa ka Interi që feston? Me sa duket e fiton këtë champion. Inter o Inter, ti je tmerr i vërtet. E qove Barcën shtëpin e vet. Futboli s'asht vetëm pasim, asht dhe gol. Interi sjell shkatrim. Çka ke Jamal që s'të zë gjumi? A thun nata ku të zuri? A ke vullnet ti mor qun? A po del Interi ty në gju? Inter o Inter, ti je tmerr i vërtet. E qove Barcën shtëpin e vet. Futboli s'asht vetëm pasim, asht dhe gol. Interi sjell shkatrim.